Një ndërtesë apartamentesh në Gaza prambejt laja në veri të ripit u godit nga bombardimet izraelite për gjatë natës dhe orve të para të mëngjesit të sotëm. Ajo ishte pushtuar nga persona të shvendosor, si pas agjensis UAFA të pak të 93 persona vdicën. Fidhimi u raportuar në 62 viktima në orët e para të mëngjesit dhe bilanci vjen në rritje. Mes viktimave shumë gra dhe fëmi teksa ka dhe djetra të plagosur, ndërsa 20 persona raportohen ende të shdukur, kurse Ministria Ministria Libane gjithashtu konfirmoi bilancin tragjik në Balbek, në luginën lindore Beka dhe zona të tjera me 60 viktima në 24 orët e fundit. Ministria tha se vdekjet u regjistruan në disa zona të rajonit. Drejtori i përgjithshëm i Organizatës Botërore të Shëndetësisë Tedros Ghebreyesus e ka quajtur të, të patolerueshëm legjislacionin e ri izraelit që ndalon veprimtarinë e agjencisë palestineze të kombeve të bashkuara në Izrael dhe në territoret e pushtuara. Vendimi i Parlamentit Izraelit për të ndaluar Agjencinë Palestineze të Kombeve të Bashkuara nga puna e saj për të shpëtuar jetë dhe për të mbrojtur shëndetin e miliona palestinezëve do të, të ketë pasoja shkatruese. Është e patolerueshme perfundoj ai me anë të një deklarate.